Kjo ishte pamje liçenit të Pogradecit këtë të shtunë, ku sportet e ujit mungojnë prej vitesh. Aty po merjet një përpjekje për zhvillimin e sportit të kanotazhit që vitet e fundit ka shtuar numrin e atyre që e praktikojnë kryesisht mes të rinjve. Ne organizuam këtë kampionat të parë për t'i dhënë dhe një çik Pogradecit në këtë periudhë të turizmit që të ketë dhe aktivitetet të tjera sportive. Si qytet buz liçenit që i plotëson të gjitha kushtet për zhvillimin e kanotazhit, Pogradeci ka pasur një ekip vite më parë, por që sot nuk ekziston më, ndaj planet janë për ta ringritur. Liçeni ka pasur një mungesë të madhe për sa i përket aktiviteteve të tij. Shpresojmë që me këtë lloj bashkëpunimesh ti kthejmë edhe një herë të sportit. Synimi është nxitja e të rinjve që të merren me sport dhe nga ana tjetër tërheqja e turistëve në këtë sezon të vështirë mes pandemisë. Sporti është një komponent tek i cili ne besojmë fort, do të investojmë fort. Nga këtu unë dua t'i bëj një ftesë shqiptarëve në gjithë Shqipërinë. Është viti ku duhet shijojmë bukuritë e mrekullueshme të Shqipërisë, ku natyrisht Pogradeci zgjodhet një vend të veçantë. Aktivitetet të kësaj natyre pritet që të shoqërojnë Pogradecin përgjatë sezonit veror.